shkëlqe dhe një carë si unë me kange si me tri. Tu ka gjesht vesh Rusia, dojnë me na bu si në Ukrajinë. A une, sen s'po marrë vesh. Po, shëqyrë që e kena kry filmin. Ja, vi ke nale traktore, nale a i hete. Apo vjen o burë të shpia tona, ajde të barazonë. Ajo pun për qatë ujë, veç i kësej ke prapë në kodru. Në shështë qëra kështë shumë të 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 E te ke treta është Japonia. Kur ju ka fotografua, keni qenë të veshun. A, po. E, mirë. Zotria me kosë, të lutëm dale kosën. Ja, unë e musmanin se unë jam pinguen. Si që t'ka pas qip me dëllë Gjermani. Wow! Kushtë në asë në turë më dhe? Wow, rridhe e gjimit e zonë. Jo, majonez. Majonez. Pelikan kaqurel. Kaqurel! Kaqurel! Pedeni.